Mua i maj ka siel rënjën e besimit e konsumatorve, por rritet e fort të treguesit të besimit e bizneseve. të bizneseve. Vrojtimi i treguesit të besimit të bizneseve dhe konsumatorit i sapo publikuar nga Banka e Shqipëris, zbarë se treguesi i ndjesis ekonomike u rrit me 3,9% presje nën në muajnë maj, duke vjuar prirjen në rritse prej 7 muajsh. Nivelli ti aktual 118.6 pikë që ndronin ndjeshëm plus 18.6 pikë në bimes atarën historike. Rritja e këtij treguesi sipas Bankës së Shqipërisë reflekton kryesisht rritjen e besimit në sektorin e shërbimeve. Treguesi i besimit konsumator regjistroi rënje të lehtë me 0.6 pikë pas 7 muajsh rritje. Niveli i aktual qëndron 0 presje 3.0% mbi nivelin e mesatarës historike. Blerjet në shuma të mëdha dhe pritjet për situatën financiare në të ardhmen u vlerësuan në rënje, ndërsa pritjet për situatën e përgjithshme ekonomike ishin më optimiste. Ndërka ishtë treguesi i besimit në ndërtim u rrit me 5 presje 3.3% në muajnë maj, duke shënuar dhe këtë muaj vlerën më të lartë historike. Aktualisht nivelli që ndron 34 pikë përqindje në bi nivelli në mesatare sa fat gjatë. Rritja e treguesit reflekton vlerësimet optimiste të aktivitetit aktual nërtues dhe të nivelli të porosive aktuale. Pritjet për punësimin dhe për qmimet në të ardhmen kanë registruar rënje në krasi me një muaj më parë. Treguesi besimit e industris u rritme 2.6 pikë përqindje në muajnë maj, indikuar pozitivisht nga vlerësimet në rritje për prodhimin aktual. Nga anë tjetër, kontratat për se janë vlerësuar në rënje këtë muaj. Vlera e këtij treguesi aktualisht qëndron në nivelin më të lartë historik, rreth 19.0% mbi mesatarën historike. Pritjet e bizneseve të industrisë për prodhimin dhe përpunimin e të ardhmen janë në ulje. Pritjet e tyre për çmimet që do të vendosin në të ardhmen kanë mbetur pothuaj të pandryshuara nga muaji i mëparshëm.